Atëherë, zotë Bislimi, përshëndetje dhe ju falenderoj për kohën, për këtë intervistë të shkurtër. Faleminderit për mundësinë. Të martën patët takimin e fundit me emisarin e BE-s, ndërmjetësuesin e bisedimeve, zotrin Lajçak. A mund na tregoni se çfarë elemente të keni diskutuar të çështjes për targa të zgjidhjes që mund të vije për të kaluar situatën nga kriza? Të martën takimin nuk ka qenë për të gjetur zgjidhje për targat, po për të sepse ne zgjidhjen e kemi, edhe jemi duke implementuar, po për të krijuar mundësitë që të pamundsojmë këto pengesa që po i vendos Serbia në ecjen me tutje me marrëveshjen për normalizim të plotë të marrëdhënieve. Ne kemi filluar në gusht, me 18 gusht, me bisedimet për marrëveshjen finale. Pika e parë agjendës ka qenë kjo dhe Kurti, kryeministri Kurti i ka paraqit këndvështrimin e Republikës së Kosovës për atë se si duhet të duket marrëveshja finale. Njëjtën kohë kemi pas procesin e Berlinit, ku fal angazhimi tonë dhe përkundër pengesave të Serbisë, ne kemi arritur shtim përpara tri marrëveshje, të këtë cilat Kosova trajtohet barabar me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, dhe po ashtu kemi planin e fundit apo marrëveshjen bazike me mbështetje gjermane, franceze dhe amerikane. Dhe mendojmë që problemet që po shkakton Serbia në terren ja kanë të vetmin qëllim që të devijohet fokusi nga bisedimet për marrëveshjen finale, në mënyrë që gjithë angazhimi jonë të reduktohet në menaxhim apo mikromenaxhim të krizave. Dhe ne kemi biseduar për atë se çfarë mund të bëjmë, pa kontestuar liçmërinë e vendimit dhe legitimitetin e tij, në mënyrë që Serbisë t'i marrim këtë pretekst për krijim të trazirave dhe devijim të fokusit. Por çka ishin këto mundësi, cilat ishin këto modalitete që i diskutuat? Tash këto, këto pas taj zbardhe në fund kur të kemi dakordim, ne jemi ende në kontakt me Zotin Lajçak, sot i kemi dërguar edhe me shkrim atë njërën se si ne e shohim zhvillimin që nga javë arshme deri në muajt në vijem, dhe në atë moment që ne kemi dakordim e bëjmë publike. Dhe s'mund të tregoni se si e sheni këtë strategjikisht do të ishte gabim i madh, nëse ne dalim flasim për elemente të një procesi ende pa përfundu procesi, do të thotë amatorizëm i madh, nëse ne do të dalim themi jemi duke kërku këtë, por bëja po na ofron këtë ose diçka tjetër. Por është shtyrja e fatit ose zgjatja e fatit të çortimeve, njëra prej modaliteteve të diskutimit. Po modalitetet janë 20 sosh, po tash për cilin kemi biseduar ne? Është janë të dyja një ndër këto 20. Po në 20 mund të jetë secili, po them për cilin kemi diskutuar ne dhe cilën ne jemi duke e suportuar është diçka tjetër pastaj. Mirë, po çfarë po kërkon zotri Lajçak? Çfarë po kërkon BE-ja në gjithë këtë situatë prej Kosovës? A ka ndonjë kërkesë veçantë? BE-ja është e interesuar që të mos ketë tensione në terren. Bashkimi Evropian nuk e konteston asesi faktin që këto targa janë ilegale, që Kosova ka të drejtë në kërkesën e saj që të konvertohen në legale targat e tyre, por po ashtu ata besojnë që brenda qytetarëve në veri ka breng, do shta, e ushqyrë dhe nga manipulimet dhe dezinformatet, që përmes targave në fakt qeveria Kosovës po dëshiron të bëjë presion të këta, që nuk është e vërtet, edhe BE-ja mendon që duhet pak kohë ma shumë, në mënyrë që qytetarëve të verit të dëshmohet që nuk ka të bëjë asgjë me presion të institucioneve qendrore të Kosovës, por thjesht me zbatim të një vendimi i cili është dashur të zbatohet shumë vite më parë nga çeveritë më parme. Është një problem që na është trashëguar për shkak të dy elementeve. Para, zgjedhjet më të çeverive të më parme për të nënshkruar marrëveshje, dhe e dyta, dembelisë së madhe në zbatimin e tyre. Domethënë, kjo temë për cilën ne jemi të duke diskutuar sot dhe kemi diskutuar të martën, ka që dash të jetë e kryer me 15 janar të vitit 2018. Në pas takimit që pati Borrell, Josep Borrell, shefi i diplomacisë evropiane me Këshillin e Ministrave, doli me një deklarat ku tha që nuk duhet të arrim tek data 21 nëntor pa ardhë tek marrëveshja mbi situatën që është, për ndryshe tha shkojmë në një situatë të rrezikshme. A e sheni zotri Bislimi të arritshme këtë marrëveshje para datës 21 nëntor, ku na ka mbetë vetëm edhe 4 ditë deri tek kjo datë? Tash kur një datë të caktuar ose hyrje në fuqi të një vendimi të caktuar
i asocion pasta një nivel të caktuar të riskut, tu kemi shumë dosë të subjektivitetit, ose vlerësimit. Nuk do thot që ne ndajmë të njëtin mendim me Zotin Borrell për nivelin e rrezikut ose diçka tjetër, por është fakt që pala serbe ka treguar që ka vullnet dhe ka gatishmëri të krijojë tensione në momentet kur qeveria Kosovës do të fillojë me xhobitjen e atyre të cilët shkaktojnë kundërvajtje në trafik. Sipas ligjeve tona, nga data 29 nëntor, vozitja me targa ilegale përbën kundërvajtje dhe për këtë kundërvajtje është e parapar një gjop trafiku. Asnjë qytetar nuk duhet jetë imun ndaj shkeljeve të ligjit, dhe këtë prapo them nuk e konteston as Bashkimi Evropian, por mendojnë që në një situatë edhe ashtu të tensionuar në kontinent, palët të cilët janë më të përgjegjshme do duhet pak a shumë të kujdesen edhe për amortizimin e papërgjegjshmërisë së palës tjetër. Këtu është evidente që një palë papërgjegjshme shumë toksike është qeveria Serbisë, e cila jo vetëm në raport me Kosovën, por edhe malin e zi Bosnjën e Hercegovinën ndoshta vende të tjera, tregon vullnetin për të kriju trazira. Duke qenë se BE-ja në këtë fazë nuk don trazira, është e kuptueshme që ata angazhojnë njerëz zakonisht shumë që datat e caktuara, se vendimet e caktuara me potencial për të keq përdorur, disi të evitohen. Thatë që keni diskutuar mundësit e një dakordimi që nuk e cënon shtrirën e rendit dhe ligjit në verit vendit, por cila është ajo marveshje që e përbën këtë dhe që do e pranonit para datës njësë një nëtorë? Po, në mendova që këtë skjarua në pytin para prage, kur thashtë që për elementet e asaj që kemi diskutuar, do e flasë në momentin kur të kemi dakordimin. Por natyra e saj marveshje, si do tjetë? A do të vazhdojtë përsëri me vendime që i detyran serbët lokal të ndrojnë targat, mërë të njëtë në kohë nuk do të ketë rrezik për tensione? Pra po them, Bashkimi Evropian nuk e konteston liçmërinë e vendimit, Bashkimi Evropian nuk e konteston faktin që targat ilegale të kohës e Miloševiçit duhet të kthehen në targa legale, Bashkimi Evropian nuk e konteston faktin që këto targa është dashur të eliminuhen që në janar të vitit 2018, por e janë në trafik për shkak të shkeljes së rënd të marveshës nga ana e Serbisë dhe mos zbatimit të saj nga ana e qeverisë së Kosovës në vitin 2018, por thotë që të kujdesemi që implementimi i këti vendimi të ecën pa tensione. Dhe thotë, nuk kontestoj liçmëria. Kjo në kupton që ne jemi duke gjetur një zgjidhje, ose duke provuar të gjejmë një zgjidhje për mes së cilës e detyrojmë Serbinë të kthehet në bisedime për marrëveshje finale, por të njëjtën kohë nuk e prek asesi liçmërinë e vendimit tonë. Pra nuk mund të ndryshohet ky vendim mbasë kësaj që po provoni ta arrini. Vendimi për liçmëri nuk ka nevojë të ndryshohet. Nuk është vendimi ndryshon kur dikush e konteston liçmërinë e tyre. Nuk është duke kontestuar liçmëria e këtij vendimi. Në Bruxelles patë takim vetëm ju me zotrin Lajçak, por atje nuk u pa edhe përfaqësuesi serb Petar Petković. A ishte planifikuar ndonjë takim tre palësh që u anulua apo si ishte fare në plane? Jo, nuk ka pas kur farë planifikimi për takim tre palësh, ka qenë vetëm dakordim mes me edhe zotit Lajçak që të ulim edhe diskutojmë për ecjen përpara në dialog. Po ashtu është dakorduar që në rast se ne edhe Brukseli arrim të jetë një parafremi qëndrimeve, pas taj do të ullëtoj Zoti Lajçak për Serbinë, base që provoj që edhe atje të arri një dakordem të ngjashëm. Por Petkoviqi asë nuk ka qenë një fituar që të vinë në Bruxelles. Në fakt, Petkoviqi ka pëthuaj se zero rol në dialog, për arsuj se nuk ka kompetencët vendimarjeve dhe nuk ka asë autoritet brenda Serbisë. Ati edhe në rastet më urgjenti, ju ndashën base dy javë për të caktuar një takim me zotin Vojčić, dhe si tila i përbën pak vlerë të shtuar në procesin e dialogut. Por tash deri me 21 nëntor, tha që kini dërguar sot edhe qëndrimet e juaj, a zotrit Lajçak, a mund të ketë një takim deri në këtë datë për sëri me zotrin Lajçak, apo gjithçka do të arrijet nga distancë? Unë jam në kontakt të vazhdueshme me të, mirë, po nuk ka nevojë që të takohemi fizikisht që njëri nga një tjetrin, por kjo nuk përjashtohet si mundësi. Tash ka 3 orë nga këtu deri në Bruxelles.
Mirë po, zotëri Bislimi, nëse vije puna deri aty që pa tjetër duhet të tërhiqet ky vendimi i qeverisë të Kosovës për t'i detyruar serbët lokal t'i ndrojnë targat nga ato ilegale në RKS, a keni alternativë tjetër përveç këtij vendimit me 4 faza që mund ta vënit në përdorim? Para një kam spekulant me thonë çka do ndonë që se ndodh kjo. E dyta, nuk do t'ishtë në qeveria përgjesme në që nuk do të dizajnanim alternativa të ndryshme, por alternativa të jenë për përdorim qeverisë, nuk jenë për diskutim debat publik. Mirë po, kjo situatë që u krijua në veriun e vendit, si pas kryeministrit Kurti, është kamuflim i Serbisë për ta refuzuar planin franco-gjerman. Atë po theme edhe. Po, ndërkaq, ju keni thënë edhe që ky plan franco-gjerman është më në favor të Serbisë se sa në të Kosovës, për shkak që në këtë fazë nuk përfshin as njohjen reciproke dhe as marrëveshjen finale. Kryeministri Kurti e quajti si plan, si bazë të mirë për vazhdimin e bisedimeve. Zotri Bislimi, ky plan është në të mirë apo në të keq të Kosovës? Ajo që unë kam thënë, është kjo. Unë kam thënë që plani nuk i adreson dy brenga kryesore që kemi ne. E para ka qenë që marveshja të jetë finale, dhe dyta që të ketë në qendër njohen reciproke. Dhe këto janë të vërteta. Por unë kam thënë që nuk është bazë e mirë për të vepruar ose për të diskutuar. Kom thonë, në kontekst të këtyre dy elementeve, plani më tepër i akomodon kërkesën e palës serbe në këto dy elemente, jo në elementet e tjera. Po plani, po marveshja bazike, sepse në Bruxelles kanë problem që ose në publik prezentohet si plan franco-gjerman, me që konsiderojnë se është burimor nga Bruxelles. Ata mendojnë që në këtë kontekst të krizës edhe në Evropë, është pa mundër që të arrijet akomodimi i plotë i mandatit të Zotit Lajçak, që është marveshja finale për normalizim të plotë. Tash alternativat janë ose heqja dorë nga marveshja finale, ose kalimin një marveshje dyfazore. Për moment, ata mendojnë që ja vlen të jetë në marveshje dyfazore, nuk ka garancion që pala serbe do e pranoj, ne mendojmë që pala serbe e ka refuzuar, andaj edhe për të ikur kritikave eventuale për largim apo refuzim të planit, ata kanë krijuar diverzan këto në Kosovë, në që të detyrojnë Bruxellin të mirët me menaxhim ditor të krizave e të zhvendos fokusin nga marveshja për normalizim të plot. Por si Kosovë, qëfar qëndrime i keni dërguar Bruxellit lidhur me këtë plan? Sepse kanë marrë qëndrime edhe nga ju edhe nga pala serbe? Ne kemi dërgu 5 faqe me qëndrime tona për këtë plan. Në thelë, për çka ka brenda tyre 5 faqeve? Janë më shumë pro apo kundër dizajnit të planit? Janë propozimet tona për me ndryshu planin. Për me thonë pro se kundër në mjafton një fjali. Ato e keni futur do thotë edhe kërkesën për njohje në këtë plan që të paktën se shef të rritar. Tash janë 5 faqe. Në atë moment kërë ne mundi me full publikisht, ne publikojmë. Nuk, kam një farë për shtypje se në Kosovë nuk kuptuhet rëndësia qasje strategjike ndaj negociatave. Me ndodhë që duhet me dalë në publikisht edhe me thonë gjitha edhe me përgatit palën tjetër sa më mirë për bisedime. Por po flasim tash kur i keni dërguar qëndrime, zotri Bislimi, po, dhe po, nuk kemi në kone... Po, i kemi dërgu Bruxellit, jo medjave. Apo, të në Bruxellit ja kemi dërgu. Unë kam provu me i marë qëndrime të Serbisë, nuk kam ujnë me i marë qëndrime të Serbisë. Asë për mes kanaleve, jo diplomatik. Ta që kom të një mund të delë fëllë publikisht për qëndrime në Kosovës. Dhe sa pritni të qenë pranueshme ato propozime që i keni dhënë në për këtë plan? Plani është fillimi. Tash fillojnë negociatat. Ne përpiqemi që ti fusim, inkorporojmë të gjitha rekomandimet tona. Por nuk varet nga ne kjo. Ne nuk e dimë cilat janë kërkesat e Serbisë në këtë proces. A i keni kërkuar të pakton njohjen reciproke brenda planit? Një, nëse nuk në tregoni asgjë nga 5 faqet, kjo është kërkuar, se pak të ndiri tash ka qenë kërkese vazhdushme e palës kosovare njohja në qendrë të bisedimit. Unë mundova të spjegoj shumë qartë që brenga e Bruxellit është që në këtë fazë është e pa mundën me arrit normalizim plot të raporteve. Për arsye se ata nuk kanë as karot, as qka për detyru Serbinë në njohje reciproke në këtë fazë. Për këtë arsye kanë kalu në strategjin e një marveshje dyfazore. Tash, në qëtë kontekst,
ju tregom një muse që si kish më du kjo propozim aty brenda. Apo kjo kërkese juja, që kish më akomodu. Ndërkaq, edhe një çështje tjetër që ka të bëj me asociacionin e komunave me shumit serbe, Borrell pasi i takoj kryeministrin Kurti dhe prezidentin serb në Paris në takimet të ndara, në deklarimin e ti përveç kërkesës që serbët i kthehen institucioneve të Republikës Kosovës, pati kërkesë që Kosova të nisë me njëherë negociatat për themelimin e këti asociacioni, kërkesë kjo që irde dhe nga tre përfaqësues amerikan, nga emisarje Escobar, ambasadori i shëbas në Kosovëve njerë dhe zëdhënësi i departamentit të shtetit Ned Price. Pse, zotri Bislimi, se vlerësoni këtë kërkesë për fillimin e negociatave, për themelimin e asociacionit në këtë ku, dhe pse po bëhet pikrish në këtë ku, ka që shpesh kjo kërkesë nga ndërkomtarët? Pse po bëhet pikrish këtë ku, do të me i pyta ta. Unë mendoj që ne kemi arrit në Bruxelles, apo qeverit para prake, një sër marveshjeve, për të cilat kur nuk ka pas një tentativ që të njëta të ranguen si pas prioriteteve. Për dalim nga Serbia, ne marveshjen për asociacionin në shumë si një nga 33 marveshjet. Nuk themi janë 32 edhe asociacionin. Andaj edhe nuk japim rëndësi që Serbia kishte dashtë një me i dhonë. Për neve, është shumë e rëndësi që të drejtat e minoriteteve të jenë të mbrojtëra. Si në Kosovë, ashtu edhe në Serbi. Dhe po ashtu është rëndësishme që kjo të trajtohet si pjesë e pakos së përgjithshme. Kjo është dakordimi unë. Pastaj të tjerat janë deklarata, dhe mendoj që deklaratat fuqizohen aq më shumë, sa më shumë të ketë atë presion të brendshëm. Unë e kuptoj, kur zoti Borrell e bën këtë kërkesë, për arsye se marrëveshjet janë shkuar në Bruxelles, por se kuptoj kur presioni bëhet nga ata të cilët e kanë nënshkruar dhe se kanë zbatuar marrëveshjen. Marrëveshja për asociacionin është nënshkruar në vitin 2013, që nga vitin 2013 kanë pas 4 kryeministra të gjithë që kanë mbështetur aktivisht asociacionin. Zoti Thaçi, Zoti Mustafa, Zoti Radina dhe Zoti Hoti. Asnjëri nuk e ka zbatu. Dhe për juve... Tash, të njëjtit, jo vetëm që bëjmë presion tek ne, por edhe dalin ndërkombëtarisht, tash, ata që janë ende në mundësi për të dalin edhe thonë që në qofë se në këtheni neve në pushtet, ne e bëjmë asociacionin. Është rezultat i një, mos të them jo dashnie, pa urrejtjet madhe ndaj vendit. Në qofë se dikush, për hir të ulis se në një karrigë është gjendja me shit interesat e shtetit, është me të vërtetë të mërshme. Por a ka rrezik, zotri Bislimi, ose gjasa të bëhet prioritet i marveshjeve të Brukseli, pra të vi në rend të listës para marveshjeve që këni thënë se do i bëni? Jo me qeverin Kurti, të është nuk e di në tarë. Jo, po flasë me qeverin tuaj, gjatë mandatit juaj. Dhe a mund të ketë në shkrim të kësaj marveshje, por gjatë mandatit juaj? Cëles marvesh? Të asociacionit. Nëse supozojmë që dialogu nuk... Po nuk e di pse nuk më dëgjani, unë po thamë. Jo, po ju dëgjaj. Ne, prioriteti jonë është që të drejtat e minoriteteve të trajtohen në plotni në kuadrin të marveshjes finale. Ne synojmë që marveshjen finale ta përfundojmë sa më shpejt mundësish brenda 2 viteve. Po jo të bëjmë ndama, si kurse në tavolinë suedeze të nxjerrim një marveshje dhe të merremi me ta. Dhe brenda kësaj marveshjes finale do të jetë edhe dakordimi për ta zbatuar marveshjen e asociacionit. Po nuk i di, unë jam të fërë shqip, unë po them, brenda kësaj marveshje, ne do t'i trajtojmë të drejtat e minoriteteve. Ti po fletë për asociacionin, po fletë për drejtat e minoriteteve. Unë e kuptoj kur Serbia bën presion për asociacionin. S'po kuptoj kur ju po bëni presion për asociacionin. Jo, po bëjmë presion se është kërkesë e shpeshtuar kove të fundit nga ndërkombëtarët dhe cili është qëndrimi i qeverisë së Kosovës. Tash ju ajni përfaqësues të ndërkombëtarëve apo të qytetarëve të Kosovës? Jo, mes kërkesës së ndërkombëtarëve dhe qeverisë së Kosovës duam ndihmë qëndrimin tuaj. Kjo argument juaj ka qëndruar herën e parë kur e bënit pyetjet. Po që 7 herë është pyetja e çka do të bëni me asociacionin, apo? Jo, më po pyes nëse... Po do po të përgjigjem. Po, pa tjetër, pyetja ime është pra, pse ka që e shpesht kjo kërkesë, apo ka mundësi tjetë prioritet... Po, pse ka që i madhë obsesioni me këtë. Po, duat, nëse kërkesa është ka që e shpesht, pse a ka rrezik tjetë prioritet i diskutimeve? Po, cila pjesë e përgjigjësime kje e pa qartë, nuk për kuptej? Duat ta ke më qartë edhe njëherë, sepse ndoshta se kuptova përgjigjet tuaj, a ka rrezik tjetë prioritet i bisedimeve të Brukselit, para marrëveshjeve tjera të diskutuar me Serbinë? Për ne, çështja e minoriteteve
duhet të trajtohet si në Kosovë, ashtu edhe në Serbi, si pjesë e një marrëveshje finale. Nuk do të lejojmë që pjesë të marrëveshjes finale të nxirren sipas çefeve të dikujt të trajtohen njërë separate. Cila pjesë që tash ka nevojë për qartësim atut? Jo, jemi okay. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë të fundit, zotri Beslini.